E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakojmë me mua Tirona Lilin për të komentuar tashmë një moment shumë të bukur familjar. Këtë herë dua pak të ndaloj tek Miri. Miri ditën e sotme ka marrë surprizën më të bukur nga familja e tij. Rabea, bashkëshortja e Mirit, ka udhëtuar për në Shqipëri. Pas udhëtimit të saj të mënjëhershëm pas post Big Brother, do me thënë pas finales në fakt të madhe, Rabea tashmë ka ardhur përsëri në Shqipëri për të takuar bashkëshortin e saj. Njëherë u tha që Miri kishte udhëtuar për në Gjermani, por jo. E vërteta qëndron që Rabea ka ardhur përsëri në Shqipëri. Me shumë mall edhe me shumë dashuri këtë herë, personi që i ka pritur me patjetër që ka qenë Miri, ka qenë babai i vajzës më të bukur në botë. Në fakt, ajo që unë pash tek videoja që do t'ju sjell ju, është një mall, është një dashuri që një vajzë e ka me babain e saj. Vajza dhe babai historikisht janë shumë të lidhur, do me thënë kanë një komunikim të veçantë, kanë një botë të bukur, kanë një energji të jashtëzakonshme dhe e bën situatën që të jetë edhe më me dritë, të jetë situatë, e bën situatën të jetë edhe më e këndshme. Miri duket që është me shumë mall për vajzën e tij dhe duket që po e shijon pafund këtë moment. Unë nuk dua t'ju vonoj, dua që t'ju sjell videon për të shikuar se çfarë momenti të bukur ka kaluar kjo familje.